Bajmën kanë qenë 5 grupe atëre, që unë i kam identifikuar me një, sepse në atë zonë veproni në rrugën e vendit, e kam quajtë nuancat të një karteli ose një aliance, dhe i kam quajtë labria, sepse në atë zonë veproni. Ta ishin grumbullusit kryesor të kanabisit në jug, dhe kontaktin interdiktë. Habila e kishin aksesin në Sicili. Fjalën e quajmë mafje. Por, sjelljet e tyre dhe procesi i tyre në territor, tashmë është kthyer në proces mafios.